Rikthehemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në hapësirën të ftuarit të ditës. Në mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike Zoti Aslan Dogjani. Mirëseerdhët në studio, kënaqësi që jemi këtu. Ju jeni një nga protagonistët kryesorë të një debati të ndodhur në Komisionin e Sigurisë ku pasi kërkuat ju demokratët dëgjesën me ministrin e punëve të brendshme, ajo u realizua, po që në nisje nisi me debate dhe protagonist kryesor ishit ju. Pse? Ne kishim thirrë ministrin e brendshëm për të raportuar për situatën e rendit sigurisë edhe këto momente po shifja tani që qarkullojnë me automatik në mes të Tiranës dhe arrestohen. Pra, krimi ka marrë një guxim të jashtëzakonshëm, pra kur guxon të lëviz me Kalashnikov në mes të kryeqytetit, do të thotë që nuk pyet më për polici, nuk pyet më për shtetin. Dhe kjo ka qenë arsyeja që ne e thirrëm, duke nisur edhe nga ngjarjet e mëdhaja, sidomos gjatë sezonit veror. Dhe ai i dha shifrat e veta, por ju nuk ishin bindse ato shifra? Edhe një ngjarje mund të tarrëzojë gjithë rendin e sigurisë publike. Natyrisht që ngjarje ndodhin, por kur policia nuk merr masa për parandalimin e veprave penale dhe por kur ndodhin disa ngjarje tepër të rënda, talshojnë gjithë rendin e sigurisë publike. Sikur edhe të mos jetë situata e tillë. Ti vetëm me ngjarjet që kanë ndodhur, rasti i vrasjes së Elip Progës në Pogradec, në mënyrë shtazarake, në mënyrë të tmerrshme vritet babai dy fëmijëve, sot dy fëmijë janë pa baba. Dhe për më tepër e vrasin për së dyti Elip Progën, sepse policia mundohet të manipulojë, ta quajë një ngjarje aksidentale dhe për më tepër kemi kryeministin që dele dhe thot që prokuroria se menaxhoi mirë dhe ministri vjen në seancën dëgjimore dhe mundohet dhe thot shoqëria dhe media është në krizë. Pse që ka shoqëria dhe media në krizë? Pse po bën transparencë? Po nga transparenca ka vetëm zhvillim, nga transparenca ka parandalim. Edhe kjo që bëjmë në studio ndikon në opinion publik dhe të krimi për të parandaluar veprat penale. Pra, ministri erdhi dhe me thënë të drejtën unë mendoja se do të mbante një qëndrim duke e parë se ka ardhur nga fusha, nga policia, mendoja që do të marrë një qëndrim teknik, por çfarë konstatuam ne? Konstatuam që ministri doli më politik se sa deputetët e Partisë Socialiste që kanë shumë kontribut dhe gjithë secili prej tyre mund të ishte bërë ministri i brendshëm. Por çfarë do kryeministri? Sepse në deklaratën e parë që dha, tha që policinë ta e kemi gjetë në gremin vitin 2013, ndërkohë që a e ka qenë pjesë e policisë edhe për para. Por nuk mund të flasë një ministrë që e kemi, sepse duma po s'dumë, ne edhe në 2013 në ka punu policia, piles, po të them, po të bëjmë një analizë, ne sot kemi një polici shumë të implikuar me grupet kriminale. Ne kemi sot drejtues policisë që paguen me para, paga mujore fikse, apo edhe me donacione për shërbimet që kryen. Ne kemi drejtor policie që e merr në telefon kriminali dhe thot sa ta ekzekutoi filanin dhe popimi kafe. Ose ne kemi drejtor policie që e mrohen me para dhe e mrohen me telefon nga grupet kriminale. Pra, ministri, në qovë se donte, ose ka vullnetin, dëshirën, a i mund ta ketë, për të bërë vërtet një punë të mirë si ministri i brendshëm, do të vinë të thoshtë në Komisionin e Sigurisë, ore, shko, situatë nuk e kemi mirë. Unë kam nevoj për ndihmën tuaj që të bëjmë diçka, që të bëjmë për ta përmirësuar rendin e sigurisë publike, që farë të bëjmë që njërzit mos të vriten për dhe, po qarë bërë e rrë tha, këni thirë në mënyrë emergjente. Ore, ne e thirëm në mënyrë emergjente sepse për shkak të situatës rendit sigurisë publike, sepse po të marrësh për shkak të situatës me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, sepse sot po bëjnë fushat për të mbruar drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, kush grup kriminal të ndërhyjë te kryeministri që ta emëroi. Pastaj këto po të ishte edhe emërimi i drejtorit është një falsifitet i jashtëzakonshëm. Pse? Kush i caktoi? Pse po ndiqet ligji apo jo ligji? Shiko, ligjin e kanë bërë, ligjin e kanë bërë vetëm për një person për ta bërë drejtor të përgjithshëm policisë. Megjithëse ai dështojmë duket